Banorët që jetojnë në rrugicat e Don Boskos në Tiranë grin shqetësimin se rrugët e pashtruara me asfalt u krijojnë probleme e fëmijëve, të moshuarve, por edhe bizneseve. Ata thonë se kjo rrugë në verë mbulohet nga pluhuri, ndërsa në dimër përmbyten nga uji. Banorët i bëjnë apel bashkisë që të ndërhyjë. Ka 10 ditë tek ne që shumë është një gjendje. Me gropa, sa herë bi ujë, përmbyten hinderin lokal mëna. Pluhon edhe ujë ka sa dush. Ne nga bashkia kërkojmë që këta na rregullojnë këtë rrugën. Na asfaltojn. Problemi kryesor është pluhuri i vazhdueshëm, është pislik, fal mos asfaltimi të rrugës. Se di 50-70 metra sa është, nuk e kuptojmë pse. Shqetësimi është shumë i madh, vel gjithmonë përmbytjet, pluhuri, plera, të gjitha vel është çdo gjë është shqetësueshme. Pavarësisht se është vetëm një rrugë 50 metra gjatë, shpesh edhe kalimi i makinave bëhet i vështirë për shkak të gropave. Banorët, por edhe përfaqësuesit e bizneseve, kërkojnë vetëm asfaltimin e saj, në mënyrë që të mos vuajë nga pluhuri dhe të mos përmbyten në dimër.